Cambodgjezi raport punuar këtu, sepse ne kemi një bashkëpunim pikërisht për formimin, për të cilit ju po flisni më parë, pra për arsimimin. Unë jam profesoresh në Universitetin Zoja Këshilli të Mirë, kemi formuar tashmë një klasë mjekësh, infermierësh, të fizioterapistësh që pjesërisht, sikur se thatë ju përpara, kanë lënë Shqipërinë, janë larguar, kanë ikur jashtë shtetit për të punuar. Por një pjesë tjetër e mirë kanë mbetur në Shqipëri, në Tiranë për të punuar dhe shumë prej tyre kanë ikur, kanë krijuar dhe përvojë jashtë si mjek dhe janë kthyer. Janë bërë mjek shumë të mirë në Shqipëri. Pra po ju thosha, për sa më përket mua, un kam ardhur në Shqipëri për të punuar në universitet, pra si profesor. Jo, këtë e kemi, zonja Andreoli, ju lutem, këtë e kemi kuptuar dhe dim që jeni pedagoge në universitet. Po përse zgjidhni të vini të punoni në Shqipëri dhe nuk qëndroni në vendin tuaj të lindjes? Ju fitoni më shumë këtu para, ju pëlqen më shumë Shqipëria, cila është arsyeja pra? Sepse jam ndjerë shumë mirë në Shqipëri, kam gjetur, pra njerëzit janë shumë të përzemër, të mirësjellshëm, edhe pse në fillim kam pasur pak vështirësi, mund të themi, për të integruar. Më pas që shumë e lehtë, unë ndihem në shtëpi këtu kur vinë në Shqipëri, në Tiranë. Sigurisht, e kam shtëpi në Romë, por është një zgjedhje që kam bërë, sepse ka qenë një mundësi, por mbi të gjitha të bësh pjesë në një komunitet që më ka mikpritur shumë mirë dhe ndër të tjera roli që unë që krye është mësimdhënia në universitet, është ai i formimit asaj klase që shërben për të qëndruar në Shqipëri. Kjo ka qenë ajo shtysa.